gönderi var. Ve teda sorulur zirgimatliyim. Salt-ı Yemen'i başlayayım. Tatan-ı Son. Nga akideja, nga çështet e besimit, ku herën e kalum, folën në lidhe me mëkatët, gjunaat, dhe të regum për atë se sa të dëmshme janë mëkatët njëtën e muslimanit. Të regum qëndrimin e ehli sunnetit në lidhe me ndikimin e gjunaave njëtën e muslimanit, për arsye se një muslimani me itabë, me adhurimin Allahu Gjellashanuhu i shtohet iman i ti dërsa me banjet në kateve gjunahave i paksohet i mungohet iman i ti. Në katet jesh katar që muslimani apo më me të theme që njeri o qëtë musliman ose jo musliman jesh katar që këtë person të jetë në zjarëmin e gjenemit. Ajo e cila do të bëje që ti të jesh banor i gjenemit vend, kush përblehen ata të cilët nuk i kanë bërë itaat Allahu Gjellashanuhu, vend, ku do të gjenë dështimin të gjithë ata të cilët kanë marë guzimin për çkelën ligjet Allahu Teala, qoftë duke mos i kryj urdhat e krijuesit të vet, ose duke çkelën ndalesat e krijuesit të vet, katët janë shkaktar që kjo person të jetë në gjëhenem. Me po dalën a do tjetë i përhershëm në gjëhenem, apo do tjetë vetëm për një kohë të caktuar në gjëhenem. Nëse personin fjarë, i bën halal haramet të cilat Allahu Gjellashanuhu je ka ndalu, ose e mohon farzin të cilin Allahu Ta'ala je ka obligu, thot se që kjo nuk është urdhë një Allahu Gjellashanuhu. Dhe shkelë, në ligjin Allahu Teala qop në mohimin e urdhave apo qop në pohimin e ndalesave duke thonë si që kjo është e lejume dhe nuk e pranej si gjatë ndalume, ka marrë një kotë shkurt mërnun këtë dynja dhe une nuk du pengesa me pas haramet për mund zvlejnë po ato janë halale, këti personit i themi se ka do kufër dhe ka siguru vetës vendin e ti në gjehnem për jetësisht. Me po nëse personi e din që është të ndalum pra nësë Allahu Gjellashanuhu, me po shkel në ta, si pasoj në pasimit të verber të epshit të ti, duke mos pas mundësi me ju largu presionit të epshit kajtjeve, knetsive të kësaj dynjas, këti personit i themi se këj person në mëkatët gjunaat të cilat ka vepru, ka shika Allahu Gjellashanuhu, ka meritu që të dënohet në gjëhenem për një periud të saktu, mirë po, nëse dënë Allahu Ta'ala ja falë këto gjunaat dhe nuk e dënën me zjarëmin e dhimshëm të gjëhenemit, nëse dënë e lenë që për një periud të saktu me kohore sa dënë Allahu Ta'ala që të rrinë dhe të përjetoj dënimin e gjëhenemit nga anë e Allahut Gjelle Gjelalu. Mi po këto mëkatet e cilat bëhen këtë dynja, ka mundësi personi apo muslimani që këto mëkatet i pëshin. Ka mundësi edhe nëse ke bëhë gjëna, Allahu Ta'ala me rahmetin e vetë pak u fishëm ja ka qelë rrugë të robit të vetë që robi largohet dhe dele i pastër prej mëkateve kashi Allahut Gjellashanuhu. Pse gabon robin dynja kashi krijuesit të vetë, Allahu Gjellashanuhu me mëshirën e vetë pak u fishme e ka qelë durët, dyrët e tëubës dhe dyrët e pastrimit të robit të vetë nga mëkatet të cilët i vepran. Nda janë shumë njyra që njëri me dalë më u pastru prej gjunave në këtë dynja, para se me dalë në ditën e gjykimit me dalë logari para krijuesit e vetë Allahut Ta'ala. E disa fjalë të shkurta sonë të inshallah do të folim në lidhe me atë, se si neve mund të pastrohemi prej gjunave në këtë botë për dalë të pastër kashe Allahu Gjellashan. A vlenë formule si kur që egziston të petë tjera, si kur që janë kreshtet që njëri me shku
të hoxha si kur që bëjnë kreshtër, të pristrinjt e tëne dhe me elit, që aje me ndërmjetësu me ti dhe Allahu Teala, apo vlenë formula tjetër e cila ka të bëje me atë, që personi ka mundësi që të lidhe drejt për drejti me krijuesin e vetë, dhe nëse ka bëhë gjunah, ka bëhë mëkatë, që të kërkoje falje prej Zotit të vetë. Përgjigja është, kjo e dyta të cilën e te ka tani. Do të thotë, neve nuk jemi se e cila ka kult personalitetit i cili posedon cilësi hynore, si kur që është e krishtel, që shko kërko falet mëkateve të prit të ytë, e aj është aj i cili lidhet me Zotin e vetë dhe t'i falë ty mëkate dhe t'pastron dhe t'bënd pasta për gjunahave për medal për Allah ta. Tek një një stam, me speje dhe Zotit tënë nuk përzihet, kërkush as pejgamberi e as hoxha e as ndoj musliman tjetër. Neve mujmë me bo dua për një një tjetërin, mirë po garantë se ti mëkatet i ki të falme. Neve nuk keme mundësi këtë me bo, përveç nësë Allahu Teala i ka të regu pejgamberit alaihi salatu wassalam, që bën dua për këtë person për mi u falë mëkatet. Puna e parë, se cilën çdo gjunahçar duhet të ketë parasysh, është kur të bën gjunah ka shi Allahu Jalla Shanuhu. Bën tëube dhe istighfar. Pendohu dhe kërko falje prej krijuesit tënd. Që është bëhë, të ube e kemi folë ma herët. Të ube, të pendohëm se këtë që e kom bëhë, do të jem i vedishëm se kom shkenë ligjin të cilin krijuesi i botrave i ka përcaktu. Do të pendohëm dhe të kërkoj falë për Allahu Gjëndeshanuhu, jo vetëm me goj, por ky pendim të jetë pikë spanë në zemrën tëmë. Nëse pendimin e kinë zemrë, dhe je sinqerisht në të fjalë, i sinqert jenë fjallë të cilët i thu se unë jemi pendu me rap me vetën të cilën e komba qoftë zina, qoftë alkohol, qoftë vjedhje, qoftë lënje namazit, qoftë mosdhënje zeqatit, qoftë shqiqimi apo veprimi i punëve të haramit, qoftë gjibeti, qoftë preken haram, qoftë ngranërit e malit tjetimve, e tjerë të gjitha këto nëse pendosh dhe i kthesh Allahu Teala, Allahu Teala do të gjem që është shumë i mëshirshëm dhe shumë zemërgjon në të fjallën që përdorim neve për të pranu pendimin e robërve të vetë të sinqert. E ta i bu minë zëmbi kemen le dhëmbë lesë të pejgamberi alisra pendu si prim katit është si kur aji cili nuk ka bo farim katë. Nëse bën të ubër një person për gjunahave të cilat i ka bo, Allahu Teala nëse të ka pranu, atë gjunah ma nuk ki me pa në ditën e kiametit, ka shë Allahu Gjallëshe. Nuk ka me të përmend, asë në libra të shënu me prej melekve, kiramen, kjativin, për cjezve ton, asë që do të adhin të tjeret, për arsye se gjunahat e një një tjetet në ditën e kiametit, do t'i shohim prej një një tjetet. Do të me lezohen libra, dhe do t'i ndëgjojmë gjunahat kush qëpar ka ba, përveç ato mëkate, ato gjunahe, të cilat ti ke bo të ube, je pendu dhe ti kërku fale për Allahu Gjëndëshanuhu që të të falen ato, ato gjunahe, insha Allah, nuk do t'i gjem ditën e kiamit. Thëtë Allahu Teala, shumë ajetet Kur'anit, ja ju halladhina amanu tubu ila Allah i të ubetën nësuha, o ju që kini besu, bëni të ubet Allahu Teala, të ubet sinqert. Pasene, ajeti tjetër ku Allahu nëzit robrit e ti që të pendohen këtë dënja para se në ardhë dita kur nuk bën dobija së mali e se vladi e së pendimi para ditës kiametit thot leallekum të flihun ndoshta dhe tini të shpetu me rahmetin Allahu Teala në ditën e kiametit. E në surët të mërjem Allahu Teala ajeti 5-9-6 thot duke folë për brezni të cilët vinin pas pejgamberve pas sahabë dhe shokëve të tëne. Thotë Allahu Teala, pas tëne erdhen breznit, të cilat braktisën namazin dhe ndoqen epshet e vetë. Si fati parë, i shoqërive të prishtë a kur të lenë namazin. Dhe ndoqen epshet e veta, ata do të hasim
në të keqen, humnerën e skaterës, përpos atyne që pëndohen, që besojnë dhe bëjnë veprat mirë. Këta do të kryjnë gjennet dhe nuk do të bëhet kur fardon. Përpos atyne që pëndohen. Ata do të fasin të keqen, përpos atyne që pëndohen, që besojnë dhe bëjnë veprat mirë. Allahu Teala për e pranën se mush me bëhë gjenohë, për ta ka dënim të dhimshëm përveç atyre që pendohen bëjnë të dhe bëjnë vepra të mira, këta do të hyjnë gjennet dhe nuk do të zhurdohet kufal dame. Ajetet që flasin në lidhe me të dhe dhe hadithet jenë të shumta, neve nuk do të ndalemi në këtë qështë, por në një që duhet me pas parasysh është se ti pastrohesh për gjunahave nëse pendohesh të qenë gjallë dhe i kthehesh Allahut Xhelle Xhelali. Në dy, shkaktar i faljes të mëkateve është vepruarit e veprave të mira. Si kur që dhëtë Allahu Teala në surët Hud, ajeti 114, ka dyshim se veprat e mira i shlyjnë të këqia. Veprat e mira i shlyjnë të këqia. Ose, pejgamberi alayhiselam në mëson dhe në thotë, inna al-hasanat yudhibna as-sayyi'at, veprat e mira i shlyjnë të këqia, sikur që është pendimi prej kryesore për veprat e mira, namazi e fshin gjunahat që kanë ndodhur mes dy namazeve, agjërimi është prej veprave që ti fshin gjunahat e tua, sadakaja është prej veprave që i fshin gjunahat e tua, buzqeshja kashi vllavit tënd musliman, jo kashi femër e tuaja me kesh me ta. Kashi vllavit tënd musliman, me kesh para ti, është sadaka, dhe i pëshin gjunahët e tua, dhënja dorë e burrit me burrin musliman, jo me gra, me cilat lejohet martesa me to, i pëshin mëkatet tona dhe shumë rrugë të tjera të cilat Allahu Xhelaluhu na i ka tregu, në anë të së cilave na fshihen gjunahët. Shkak tjetër është sprova të cilat Allahu Teala na sprovon këtë dynjë. Është për shkaktarëve të pëshimit në katëve tonë në këtë dynja. Si kur që thotë pejgamberi alayhissalatu wassalam, çka do që e godet muslimanën qoftë lodhje, piklim, breng, hidrim, mundim, nga smundja apo fatkeqësi, ka që Allahu Teala ndoj sprov, ndoj smuje, ndoj idhnim, ndoj gajle të riskit që shme majt familjen tënde, ndoj sprov në malë, të ka hup mali ose të djek mali, që të gjitha këto, sot pejgamberi alayhissalam, madje edhe shpurja, nëse të ka shpua dhe një ferë ty, të gjitha këto, Allahu Gjellëshanu i ka bo si rahmet, për mi u falë besimtarit, gjinahët e ti. Sa bonuse në i kalon Allahu Teala, për me në u falë neve gjinahët tonë. Gjdo gajle që të rogë, edhe një kokë dhimbje që është, Allahu Teala ti djek gjunahat e tua të vogla jo të mëdhaja. Ti djek gjunahat e tua, ka thonë pejgamberi alayhissalatu wassalam, temperatura që e ki në kry ose në trup tënë, i djek, i shkrin gjunahat, si kur që zjarë i djek drumët. Dhe kjo është prej rahmetit masë Allahu Gjellëshanuhu në robrit e vetë. Pase prej shkaktarëve të falive dhe katëve është, për jetimi i frigës të cilën dhe të përjetojmë neve në varë, së cili për neve, kur dhe dhvim dhe të pyytemi për me laqëve, dhe atë azab të cilën e përjetojmë njerëzit për cilët e gamera një cilën në ka tregu, si ko që janë njerëzit të cilët bëjnë përgojim, gjibet apo nëmime bëjnë fjalë mes njerëzve, ose personi i cili ka urinu në kamë, hadithin e mirë njohër, ku pejgamberi alayhissalatu wassalam në ka tregu se këtë person është u bë azab në varën e ti, pse para tjerëve në publike dhe në kam ka urinu, dhe është tërtik, është përshkaktarve të azabit të varët, edhe këj azab në varë është përshkaktarve të paljes në katëve tua dhe lehtësimit të logarit për Allahu Gjellëshen hun ditën e kiametit. Të merët dhe veshtërësit e ditës kiametit po ashtu janë përshkaktarve të falës gjunahave tonë. Se cili prej neve kena me e tha gjenemin, prej Ademit a.s., prej pejgamberve të zgjedhët Allahu Teala, dhe prej Muhammedit a.s., dhe pas tyne njerëz me përka vlerat të cilët jem, dhe në mesin e tyne dhe na,
që gjithë do të shohim gjehenemin ditën e kiametit. Dhe për këtë kemi argumente Kur'anit, ku thotë Allahu Teala do të shihni ju gjehenemin me sytë e juj. Sikur që është në surat të Tekathur, kalla law ta'lamun ilmen yaqin, sikur të kishit ditë me ilm yaqin, me plot bindje, la tarawun al-jahim, keni me pa jahannamin thot Allahu Teala, thumma la tarawunha 'ayn al-yaqin, pastaj do ta shihni me sytë e juaj 'ayn al-yaqin, yaqin jona rabash, me sen që nuk ki hiç dyshim. Ka për shembull ilmu l-yaqin, vjen dikush dhe të thotë Allah filani ka bërë kerr, edhe i beson vllavi i jot, vjen dhe thotë babi ka bërë kerr, i beson vllat, këti thuhet ilmu l-yaqin, bindje të plot që është haber i vërtet, lajm i vërtet. Një bukur ta sheh me sytë tu i thuhet ajnu l-yaqin, me sy e ke pa. Nuk ka një saj ata që ndëgjën me vesh dhe ata të cilën ti e sheh me sytë e tu. Andaj në dita e kiametit, veç pamja e zjarëmet të gjehnamit dhe kalimin bita me urën e siratit, ku do të kalem që të gjithë muslimant është, dhe ju muslimanët është preshajeve se Allahu Teala do të në i falë dhe do të në lecëje logarit. Pastaj është shefati të cilin Allahu Gjellëshanuhu do t'ja u lejoje pejgamberve, shahidve, që të ndërmjetësojnë për njëni tjetër, për mja falë Allahu Teala gjinahat, për me në falë gjinahat tonë. Pastaj kemi shahadetin, a i cili bjerë shahid, dëshmor, është preshkaktari, faljeve të mëkateve, ku Allahu Teala i falë gjitha gjinahat të cilat i ka vepru, përveç borgjit. Borgjit nuk i falen shahidit, për është obligim për umetin e Muhammedit alayhi salatu wasalam, që muslimanët të mblidhen dhe t'i paguajnë borxhet e këtij shahidit në mënyrë që dele i pastër dhe pa obligimin ndaj robërve të Allahut xhallashan. Pastaj shkak tjetër i falës gjunahave është falja e gjithë mëshirshme Allahu Teala pa ndërmjetësimin e askujt. Sikur që thot Allahu Teala në surën Nisa ajeti 48, por ja falë të tjera mëkatet kujt dënë. Allah i kujt dënë, ja falë mëkatet, dhe kjo me vetë dëshiren e vetë, pa ndërmjetësimin e asku. Nëse dënë, Allah i me i falë, nëse nuk dënë, në dënën dhe neve jemi robër të Allahot Gjellëshanuhu dhe Allah nuk pyetet pse këtë e fale, apo pse atë nuk e fale, Allah i me i falë të mëkatet tona, insha Allah në ditën e kiamitë. Për shkaktarëve të falës në kateve është duaja që e bën për një tjetër në këtë dunja. Ti për vlavin tëmë kur bën dua, është për shkaktarëve të falës në kateve të një tjetër. Më thonë për vlavin tëmë, o zëtë falja finanit gjinahat të cilat është të i dhe të u. Allahu Gjellëshanuhu e merë dua në tëmë dhe për vlavin tëmë dhe e pranën dhe ja fajtë, insha Allah, në katët e tia, e si dua e një dhe bëjmë namazët tëmë. ربنا اغفر لي ذات فالمو ولوالدي فالي برنت امي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب فالي بسمتار ديتن كو دو تيبت لغارية تيبت فرمو تبا دعا اون پر تي باي دعا ده الله دعا تانا فرنياني تيترن افرانن ذهن فرشكاكتار ده چه الله تعالى من اي فال جناهت مكاتت مكاتت تانا فرنداي نسبن پر بلاوين تن دعا كو نكش اي پرزند Allahu Teala me rahmetin e vetë përveç se e pranën duan tënde nëse ke qenë i sinqert në këtë dua tënde, Allahu Gjellëshanuhu bën që edhe gjunahët e tua të falen për shkak duas me legve, me laqeve të cilat bëjnë dua për ty dhe thënë, o Zot, edhe këti falja gjunahët, sikur që është të bo dua për vllahën apo për motrën e vetë musliman. Dhe shkaktar tjetër i falës gjunahëve, shiqoni gjatë të rrugë, ne i ka qelë Allah Gjellëshanuhu për me në falë gjunahët që sa ma letë me danë ditën e kiametit ka shëllata. Me gjithë të rrugë dhe përseri nuk shpritohen këto bonuset të shumët atë Allah Ta'ala për me në falë gjunahët. Dhe në fund,
Hadithin njohri pejgamberit alejhi salatu wassalam, kur të vdes robi i Allahu Teala, kur të vdes njeriu, ndërprehen me dynjan rrug e tia përveç tri rrug të cilat i lën Allahu Teala qel për mi u fal ala gjinatët. Cile janë këto rrug të cilat Allahu Teala i ka lën të qele për me të fal ala gjinatët tua? Janë sadakatul jariya, sadak e cila rjedh vazhdimisht dhe sevapë ty. Një lëmosh të cilën ti e ke lën sadak, për shembull ke kontribuar në ndërtimin e xhamisë, ke kontribuar në shtypin e librit, ke kontribuar në ndërtim të medreses, ke kontribuar me qeshme, në rrugë, ndërtimin e rrugëve, të ambulancës, apo çdo hajrat tjetër ku njerëzit musliman shohin hajër për atë kontributin tënd, Allahu Teala do ta regjistrojë ato si sadaka tënde, po qoftë edhe një raft ku rrinë librat, Allahu Teala do ta regjistrojë ato ne si sadaka tënde, për me të gjetë inshallah në ditën e kiametit gjithsa ekziston ajo sadaka e jote. Në dy është ilmun yuntafa'u, një ilm që ja kemsu diku, ja kemsu një elip, një shkronjë të Kur'anit, po edhe një shkronjë gjuhës të cilën ai e flet, deri sa të ekzistoje ky ilm, ja kemsu një mesele të abdes, ja kemsu një namaz, ja kemsu një mesele të gjvidit, ja kemsu si me urujt për të ftoftit qoftë edhe në shkencën e mjekësis, biologjis, apo maqineris, apo qëfar do shkencë tjetër, një ilm që është pa hajri, po edhe nëse ke zbulu diçka për rrymë dhe musliman për të shohin hajrin këtë çështje, vazhdimisht do tjetë për shkaktarve të sevapëve të cilët do të vinë ty dhe do të fshihin gjinat e tua. Dhe në tre, waladun salih jed'u lehu, e vlad i hajrit i cili bën dua për ty. E vlad i hajrit i cili bën dua për ty është për shkaktarve të cilët Allahu Teala na i kalon që me në ufal gjinat. Ti si e vlad shkon dhe e kryen haxhin për prindin tënd i cili nuk e ka kryer këtë, s'ka pas mundësi materiale ose fizik, ose s'e ka kryer këtë obligim të Allahu xhallahu ka ardhur emanetin mja marr Azraili shpirtin e tij para se me shkon haxh, e vladi shkon dhe e kryen këtë obligim për babën e tij. Allahu Teala e pranon dhe ja fal insha Allah mëkatet, sikur të kishte qenë gjallë. E dini që haxhi është prej rrugëve të cilat Allahu Gjellëshanu ja falë rovit të ti gjunahat dhe e këten prej ati vendet të shajt, si kur ditën që kalin prej nanës së vetë. Pra daj e vladi, në duat e veta, qëf namaz, Rabbena filli wali wali dej, zëtë falem mu dhe fali prind e mi, qëf jashtë namazit kur bën dua për prindin e ti dhe kur thot o zët, bënja pelet, logarin prindit tim, falja gjunahat e tia, o Zot, jepi shpërblimin për edukimin që më ka dhënë prindi im. Falja ato gjunat të cilat i ka vepru e vladi e hajrit, kur bën dua për prindin e ti, Allahu Teala e pranën duan e muslimanit për prindin e ti, si kur që në kam sunë Kur'an me vo dua, o Zot, më shirej prind e mi, si kur ata që më shirun mu, kur unë isha i vogël.